dihet që sheshojnë barkun. Konsumimi i disa lëngjeve të frutave dhe perimeve janë një alat i mirë për të reduktuar për masat e barkut dhe belit. Mbetet gjithmonë e rëndësishme që të keni regjim të mirë ushqimor, të bëni aktivitet fizik në mënyrë të rregullt dhe këto pije ju ofrojnë një plus ushqyesish që ndihmojnë në rënien e peshë dhe shfryrjen e barkut. Interesant është fakti se recetat janë nga më të ndryshmet dhe mund të përgatiten si për mëngjes dhe vaktet e tjera. Ato ndihmojnë në detoksifikimin e trupit dhe përveç së tjerash shmangin mbledhjen e lëngjeve, kolesterolit dhe mbetjeve të tjera që ndërhyjnë në aktivitetin e metabolizmit. Lëngu i mollës, ai përmban pektin, antioksidante dhe minerale të rëndësishme, që pasi asimilohen në organizëm përmirësojnë tretjen dhe ndihmojnë në rënien e peshë. Kaloni në frullator një mollë me fara liri dhe një gotë me ujë, dhe kur masa të jetë bërë homogjene, shtoni një lugë mjaltë. Pijeni 30 minuta para mëngjesit, apo në darkë për para se të flini. Pijeni këtë të paktën 3 herë në javë. Lëngu me agrume. Lëngu i agrumeve përmban sasi të mëdha vitaminash A dhe C, kalium dhe magnez, të gjitha të nevojshme për të larguar toksinat dhe lëngjet nga organizmi. Këta përbërës, përveç se kanë antioksidant dhe fibra naturale, përmirësojnë procesin e tretjes dhe ndihmojnë në eliminimin e yndyrnave dhe barkun e sheshtë me shumë lehtësi. Merrni lëngun e 6 portokallëve, 2 grapefruit dhe gjysëm limoni dhe përzjeni bashkë. Pijeni me njëherë përpara apo gjatë mëngjesit të paktën 3 herë në javë.